Asambleja e Jashtëzakonshme e Urdhrit të Psikologut të Shqipërisë, me kërkesën e 1/3 së anëtarëve të saj, ka zhvilluar këtë të shtunë një takim me qëllim rikonfirmimin e shkarkimit të presidentes së Urdhrit të Psikologut, Valbona Treska, dhe zgjedhjen e një kryetari të ri. Në janar të këtij viti u firmos një peticion nga 216 psikologë në të gjithë vendin kundër presidentes Valbona Treska, por kjo e fundit ka vijuar aktivitetin e saj, duke mos njohur vendimin e asamblesë. Altin Nika, i vetmi kandidat për postin e kryetarit, i zgjedhur nga antarët, thotë se votimi për shkarkimin e Treskës do të depozitohet në gjykatë, pasi vetëm në këtë mënyrë do të mund ta largojnë atë nga posti i presidentes së Urdhrit të Psikologut. Para një asamblee e dytë ishte domosdoshme në kushtet kur vendimet e asamblesë parë nuk u pasqyruan nga Këshilli Kombëtar, do thotë që dezertuan të bënin detyrën për cilën duhet ta bëshin, pra vendimet e asamblesë duhet të certifikoheshin nga Këshilli Kombëtar. Kjo faktikisht i takon organeve të drejtësisë, organeve kompetente. Unë nuk marr përsipër që dikush të injorojnë për herë dytë vendimin, dëshirën, vullnetin e asamblesë së 500 e disa vetëve që kanë kërku asamblejnë apo numrit që është i pranishëm, këto momente nuk e di, se janë në 4 qarqë, por nuk marrë përgjithësi për dike që thot një ditë bukur nuk e lëshoj zyren. Kjo ka të bëjë me vullnet, kjo ka të bëjë me lexim të pastër të vullnetit dhe me një thirrje shumë miqësore mes kolegëve që çdo gjë të zgjidhen në mënyrën më të mirë të mundshme për interes të urdhrit psikologut apo secilës palë në veçanti. Aurora Memushaj, antare e asamblesë së Urdhrit, akuzon Treskën për mungesë transparence në vendimarrje dhe rritje të tarifave të trajnimeve të psikologëve. Pa kënaqësia akumuluar tashmë e antarëve të urdhrit të psikologut ndër vite, me për shkak të dëmeve financiare që ne janë bërë, për shkak të vështirësive në komunikim dhe aksesi në zyrat e urdhrit të psikologut që konsiderohej të ishte shtëpia jon, për shkak të disa herëve që kolegë të ndryshëm janë ndjerë të përndjekur duke përfunduar në komisione etike të vazhdueshme nga urdhri i psikologut, ju bashkangjit rritjes së tarifave të cilët nuk ishim dakord dhe ishte vendim që u mor pa u mbledhur paraprakisht në asamble dhe pa na u dhënë drejta të votojmë. Në statutin e urdhrit të psikologut nënvizohet se presidenti përfundon mandatin e tij për para kohë kur merret vendim nga asambleja kombëtare me shumicën e thjeshtë të gjithë antarëve. Valbona Treska u zgjodh si presidente e parë e urdhrit të psikologut në 2017 nga asambleja themeluese, ndërsa u rizgjodh në 2021 për një mandat tjetër 4 vjeçar.